fascist. Eu prefiro nosso Padre Vieiras no duet fejsuar absolutismo bashkia, por duet fejsuar un, në qofë se nuk do të nisë, është projekti për të shkurtuar rrugën e Athinës nga 7 orë, 8 orë, 6 orë ata që shkeli regula e qarkullimit në më pak se gjysëmore, duke ndërtuar aeroportin tu. Natyrisht, nuk është aeroport lokal i Finiqit, është aeroport i jugut Shqipërisë, aeroporti i famshëm i Sarandës që është premtuar qysh në ditën 1 do bëjmë aeroport njëri e do bëjmë aeroport tjetri. Ka ardhur koha dhe nëse unë sot e them këtu, nuk e them thjesht sepse është një gjë që duhet bërë, po e them sepse ne kemi filluar punën për të identifikuar burimet dhe forcat që do të fillojnë ndërtimin e aeroportit. Dhe brenda nuk duhet jap data dhe afate, se e mësova dhe unë që u jep data dhe afate, jepi vetëm për punët që i ke gjitha vetë ndorë, pra që i ka qeveria. Kur është fjara me partnerë tjerë, si që rasti për raport në Vlorës, që kishim të bëni me partnerë tjerë, sa do serios, dhe pasuaj negociatat në fund nuk doni me sukses, sepse ne donim një kontrat më të avantajurë, dhe tani si do qoftë do ta nisim procesit për raport në Vlorës. Atëre s'po japë data dhe fatë, po po të them që pas një diskutim brënda mandalit të rritë të kristallit, këtu aeroporti do të nisur nga puna kantier real. Dëshira ime dhe puna i do të bëjmë është ta përfundojmë.